kapur Dyert, panajri Librit, autorët, botuesit, përkthyesit, por edhe veprat janë të gjithë bashkë në Pallatin e Kongreseve. Pjesë e këtij eventi janë edhe titujt e rinj që vijnë në logon e Living, tashmë jo vetëm një revistë, por një arsenal i ri botimesh. Girl Boss është libri më i ri për lexuesit nga autorja bestseller Sofia Amoruso, por nuk mungojnë edhe titujt investigativ si Rregullat e Gotit apo Cranford, Qyteza e zonjave të fisme. Edicioni 18 i këtij eventi kulturor është konsideruar nga Ministra e Kulturës si një fest për kryeqytetin. Është një fest libri, por nuk mjafton. Është gjithashtu besoj një arenë e mendimit lirë, e mendimit lirë dhe bashkëpunimit, është një vend i pasur me ide, është një vend i populluar me mendimtar, me ideator, me paqëtor të shpirtit edhe të intelektit. Dhe besoj që këto metra katror në këtë sipërfaqe Panairi janë vendi ideal bashkë me shumë aktivitete të tjera që ndodhin gjatë ditës, të mund shkumbehen mendime, mund bëhen debate të vërteta. Panairi i Librit do ta pres publikun deri mbrëmjen e 15 nëntorit.